Kongresisti amerikan Jim Banks udhëheq një grup kolegësh të tij. Në letër dërguar sekretarit të përgjithshëm të NATO-s Jens Stoltenberg në lidhje me Maqedoninë, në këtë letër thuhet se SHBAT e ka mbështetur synimin e Maqedonisë për antarësim të plotë në institucionet euroatlantike, duke e konsideruar si komb shumë kulturor. Kongresistët thonë se Maqedonia ka të ardhme të ndritshme dhe se besojnë që është koha për antarësim të Maqedonisë në NATO. Kongresistët shprehen se kanë vëzhguar nga afër situatën politike dhe diplomatike, duke theksuar se shohim mundësi për forcimin e marrëdhënieve me këtë shtet dhe se janë të inkurajuar nga përparimi i bisedimeve dhe vullnetit të Maqedonisë dhe Greqisë në marrëdhëniet e tyre. Sipas tyre, partneriteti i Maqedonisë me NATO-n e natyrë e ndërlikuar e sigurisë, sidomos përketësimi me Rusinë, bëjnë që Maqedonia më patjetër të bëhet antare e aleancës. Prandaj kongresistët kërkojnë që Maqedonia të ftohet në NATO për të forcuar bashkimin transatlantik, si dhe për të rritur përparësinë ndaj agresionit të Rusisë.